kam sjellur vendimin tim edhe mendoj që kategoria ime e djemve këtë sezon e meriton një djalë si ti. Urime! Të kërë që ja përë. Urime shumë. Besoj që do të arsetosh këtë. Leutrim! Lajmet mira këtë radhë besoj. Marën, ere kam domozëshme të përqafaj t'i ka. Urimet më të mira, ka fitua Leutrimi. Leutrimi është një nga finalistët e X-Factor Albania, një nga 4 djemë të kategorisë tunës. Që të tha? Të lejme pozitive, jam shumë emocionuar. E kujtoj atë pjesën ku qava për lajmi negativ, të një për pozitiv. Jam shumë i lumtur dhe doja japë maksimumi. Kujtohet ku ne të tham që duhet punosh fort, mos i humb shpresat, vazhdo të punosh, sepse X-Factori hap dyert për talente si ty, erdhe na besove dhe ja ku je. Më në fund, prek këndrën e finaleve të mëdha. Po, falënderit, falënderit. Sukses e Leutrimit nga Maqedonia. Maqedonia, ja ku është një finalist juaj në X-Factor Albania.